Bismillah, wa salatu, wa salam, ala rasulillah, wa batf. Allah në falë për ti falë dhe ndimë kërkoj, dëshmej se nuk i takon adhurime as kujtë me të drejtë për vëtës Allah, dhe se si Muhammedi është rëbdoj dërguar i ti, pa që dhe më shirë Allah të qëshin bitem, bi familjen e tim, bi shokët e ti dhe mbitë gjithë ata që i për me të mira dhe riditën e kamitit. Dersi i për të asilin do të flasë, do që të rëth vlera së Kur'anit për libri të Allah të zë Kurani i Allahut Azhajal është fjala e Allahut është i libri më madh ashtu, nuk ka mundsi ndonjë libër t'i afrohet ja librit të Allahut azza wajel. Padyshim se këtë libër i asbiti pejgamberit Allahut azza wajel nëpërmjet Xhibrilit pro melekut. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam 23 vite i erdhi shpallja dhe ndërkohë do thot shokët e tij e shkruanin çdo ajet të cilën e cekte pejgamberi Allahu azza wajel, pastaj e renditnin ashtu siç i mësonte pejgamberi sallallahu alaihi deri sa në fund do thot të përfundohet edhe me të pastaj të vdesja dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ne dimë me gjithë se ky libër i cili është madhështor, izbriti, njëriut, po pot izbriste, ndohu i zbriti njerëzit, po po të zbriste ndoku i çetër pa dyshim se do të ishte për ulur edhe do të ishte coptuar o apo thërmuar nga frikë respekti ndaj Allahut azh. Andaj edhe Allahu tha "Lau anzalna hadha al-Qur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashiyan mutasaddi'a min khashyati Allah." Thot po ta kishe pa se ose po të kishte zbritur ky libër mbi një mal, tha do të coptohej, edhe do të thërmohej, edhe do të përulej, do të shihje do të të përullër, nga frika e madhe ndaj Allahu të zogjen, u atil kel e më thalu, në dribu halin nasi, la allehum jetë e fekkerun, të dhe ne u japim shemboj të tjil njërzve, me qëllim që ata të kuptojmë, me qëllim që ata të meditojmë. Pra, libri Allahut, ledzimi ti është adhorim, meditimi ti është adhorim, të mësuarit e ti përmen që është adhorim, të pënuarit me te është adhorim, po është të gjykimi me te është adhorim, pro libri Allah të zogjel i tëri është do të thot adhorim. Pra besimtari, sa ma te për që kapet për te, aq ma te për kapet për fejnë Allah të zogjel, sa ma te për që e ledzon, aq më tepër është Zoti të tij, sa më tepër që e lexon dhe punon me të, aq më shumë i shtohen të mirat e tij. Ne e dimi gjithsesi për një shkronjë e cila lexohet nga libri i Allahut e fiton nga një shpërblim. Ai shpërblim ka mundësi që shtohet deri në 10 e pastaj Allahu ta shufishon edhe më tepër, po para mendoj se kur e mediton dhe kur punon me të se sa shpërblim e ke për më Andaj para mendoj një njerëz i cili tan ditën e ka Kur'anin në dorën e tij dhe e lexon në vazhdimsi se sa shpërblime i merr. Aynı yeri. Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem elezonte librin allahudna vajdimsi ma gje për nga meri Allot edhe qante te shpesh dhe ndodhë dhe do thot që ta natën ta lezoj një ajet dhe pastaj taj të qanë nga friga e asaj të sinën e lezonte do thot nga kuptimi ajetit të sinën e lezonte andaj erdi me një trasmetim se biladhi në mëngjes shkoj të për nga meri dhe e pa për nga Allot se kishte pas qajt dhe lotët do thot i kishim pas dal dhe i pyjti ja rasur Allah qfar do dhe do thot pse qajtë thot për nga se Allot që mëzbriti tha një ajet mëzbriti do thot një ajet njërë për atë do thot i cili e ledzon dhe nuk mediton në te, e cili e jetë i zbriti për nga merit Allahut. I zbriti ajeti thot i Allahut fi khalki se ma vati u lartë, vakti la fi lejli wa nëhar, la ajatin li ulil elbab, thot se në kërimin e tokës dhe qive dhe në ndryshimin e natës dhe e ditës, pa dyshim se ka argumente për ata që mendojnë, e ledhine jetë kurun Allah e kiyamen, wa kuuden, wa la junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardhi rabbana ma, ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar do thot që i lavdroi ata të cilat e përmendin Allah në vashingtoni kur janë duke hecur apo kur janë ulur apo kur janë të shtrir, edhe pastaj kur e shohin qiellin dhe fillojnë që të meditojnë dhe i shohin gjërat për rreth o Zot ti e ke krijuar gjithë gjithçka dhe padyshim se kjo e tëra krijimtari nuk ka shkruar të thotë vetëm se për kot Pra, pejgamberi sallallahu alejhi dhe edhe në Mekë davetin e tij ose thirrjen në fenë Allahut e bante me Kur'an. Ne dimë edhe se periudha e Mekës dallon prej asaj të Medinës dhe periudha e Mekës është periudha ku muslimanët kanë pas vështirësi. Thirrja në fenë Allahut e kanë pas do të thotë të kufizuar. Andaj pejgamberi Allahut e shfrytëzonte me librin, me leximin e librit të Allahut dhe me leximin e ajeteve të cilët u lexonte do të thotë mushrikëve të, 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 të Mekës. E pejgamberi Allahu shpesh kur bante Davet u lexonte atyre ajete nga libri i Allahut derisa kur e pon mushrikët e Mekës se po i pengon gjë të tillë dhe se njerëzit e pranojnë Islamin, atëherë than wa qale alladhina la tasma'u li hadha alquran. Fanata çtësirat e mohuan Allah dhe i ban kufër. Mos e dëgjoni këtë Kur'an, sepse e dini se kur e dëgjoni Kur'anin u aprek aty në zemrat dhe kjo binte sebeb që ata ta praktikojnë fenë të tyre dhe të kapin për Islamin. Dhe thonin ata wal well, go fihi la'allakum taglibun. Dhe thonin se flishni dhe qeshni me qëllim që mos dëgjojnë do thot ajetet që lexohen dhe të ndërpritet leximi i ti. tij. Tro qëllimi i tyre ishte thjesht që të marrin do thot ta largojnë librin Allahut ose të, si të largojnë leximin do thot e ajeteve dhe edhe librit Allahut azhual. Por besimtari në vazhdimësi duhet të merr musaf me vete, që të lexon. Në vend se merr gazetën ose në vend se merr do të thotë gjërat asaj nuk i bëjnë dobi. Le ta mëson librin e Allahut dhe le ta merr me vete kush von. Le të lexon Kur'an kur është në shpi. Le të lexon Kur'an kur është në makinë. Le të lexon Kur'an kur është rrugës. Le të lexon Kur'an kudo që shkon. Mos ta ndal gjuhën e tij duke lexuar librin Allah. e Allahut xhel, sepse shpërblimet e tij unë e çeka se janë të shumta. Edhe patyshim se sa më tepër që e lexon, aq te, tepër do thot, do të qesh më afër tan, prandaj edhe Kur'ani do të ndërmjetson për lexuesit e tij. E aq më mirë se kur lexon ti Kur'an e Kur'ani do të vihet ditën e Kiametit, do të vihet ditën e Kiametit do thot, edhe do të ndërmjetson do të thot, për ty. Te Allah thot, se in në ledhine, jetë lune kitab Allah, u e ka musala, ata që e lezojnë libri Allah, ve e fali namazit, u e në mozit, wa thakum mim marazak në hum, thotë ne kemi dhonë, në fshetësi, dhe në publik, thot i jerëgjun e tijarët e në lënë burë, ata shpresojnë diqka prej Allahut. Shpresojnë prej Allahut një trektije cila nuk përfundon kur. Trektije cila nuk është qikur si se e dunjansi, pro trektije cila shumë fishohë, ku jepin shumë gjera, jepin shumë mirësi, edhe me te fitohë shpërblimi Allahut asu qërë. Pra dhe Allahut thot se ata e shpresojnë diqka të Allahut, shpresojnë një gjithë mirë, shpresojnë një tijarët do thot i cila, nuk përfundon. Mirë po është problemi se zemrat e tona janë mbushur me mëkate. Prandaj edhe shumë rand është që ta kapin librin e Allahut. Prandaj thonte edhe Uthmani radiullahu. Thonte se nëse zemrat e tona do të pastroheshin, atëherë nuk do të ngopeshin nga leximi i librit të Allahut asesi. Sa më shumë që pastrojmë zemrat, aq më shumë do ta kërkon librin e Allahut. Sa më shumë mbushje me gjëna, aq më tepër do të refuzohet libri i Allahut, sepse atëherë dominon efshi dhe efshi nuk i do adonimet. Epshi nuk do të të lexohet libri i Allahut. Epshi do të diçka tjetër. I do knaçit, i do dofrimet, mirë po jo as se si adhurimet dhe librin e Allahut as urgjent. Prandaj sa më tepër që pason shpirtin, as më tepër me lein Allahut kemi për me dosh librin e Allahut as urgjent. Me di gjithë se libri i Allahut as urgjent përmbahet prej ajeteve dhe surave. Edhe sura dhe ajetet kanë veçuri dhe kanë vlera. E një ndërto një prej ajeteve ose një prej surave më madhashore librin e Allahut as suratul Fatiha. Sure të cilën ne lexojmë në namaz, sure që ka pesh dhe ka vlerë dhe ja vlen për të që të flitet ndoshta ligjërata ligjërata, mirë po sidoqoftë. Surja Fatiha, unë siç e thëj ka pesh dhe ka vlerë. Dhe është një prej sureve më më madhështore. Ka një rast i cili ka ardhur në hadithet e pejgamberit Allah për disa sahabë i cili ta cilë kishin pas dal në rrugtim dhe rrugës u del një grua dhe kërkon prej tyre se mos e kanë ndoken në mes në tyre mjek. Dhe se nuk kanë mjek. I thon pse? sepse e kemi thot at prisin at i fisit thot e kemi të smur. Prisi ishte jo besimtar. Dhe i thonë këta fillimisht i thonë po, mirë po me kush ai nevet na jope diçka sh problem. Fillimisht ai refuzon, nuk pranon. Mirë po më do të pranon. Dhe shkon njëri prej sahabëve dhe shkon do thot dhe i ban rukje, i lexon pro Kur'an vetëm se me surën Al-Fatiha. Dhe me len Allahut ai njëri shoro. Dhe pastaj ata i japin shpërlimi, i japin disa dele dhe shkojnë te pejgamberi sa ose dhe kur i tregojnë pejgamberit, Allah thot pejgamberi Allah kush të mësoj ty se suratul Fatiha që ka rukje. Pra pejgamberi Allah e përgëzoi për veprën e atij që cilën e bëri. Dhe pejgamberi Allah e pohoi veprën e tij dhe e na bëri me dije se suratul Fatiha është do thot për i rukjes, da njëri i cili është i sumur, mund që ati do thot ti lexohet do thot suratul Fatiha. Po ashtu suratul Bekare, Suratul Bekara është sure madhështore me shumë ajete. Do thot surja më e madhe libri në librin e Allahut. Në të do të thot gjenden shumë ajete. Një është ajeti më i gjatë në librin e Allahut ku gjenden aty ajeti i borxhit. Dhe po ashtu do thot në të është ajeti kursi. Ajeti më ma i madh, më ma madhështor do thot në librin e Allahut azh. Ajet për të cilin do thot thot pejgamberi Allahut se kush e lexon, do thot pas çdo namazi vet do thot nuk e pengon asgjë që të hyjë në xhenetin e Allahut. Kush e lexon ajetin kursi pas namazit të, të nuk e pengon asgjë që ai njeriu të hyjë në xhenetin e Allahut nëse vdes. Kurse Suratul Bekare ne di me gjithse ku lexo Suratul Bekare në shtëpi nuk ka shejtani. S'ka mundsi të thotë që deporton shejtani. Po ashtu dy ajetet e fundit të Suratul Bekare, apo amen Rasul siç njëtë tek ne, peshën dhe vlerën e saj është shumë e shumë do thotë ajete dhe suret e tjera, për të cilat si do thotë nuk ka vendi këtu sidoqoftë ti që kisha qëllimin vetëm se ti çeke disa nga to. Me qëllim do thotë që neve na da shtohet dashuria da ndaj librit të Allahut dhe plus asoj ta kuptojmë e vlerën e librit të Allahut dhe vlerën e surave të asaj ka zbritur në te. Dhe ato nuk janë thjesht vetëm se për të lexuar, po ato janë do të thotë për të medituar në vazhdimsi, sepse nëse i mediton ato, nuk do të ngopet shpirti i yt nga të medituarit e librit të, të Allahut. Nuk do të gopet do të thotë zemra jote nga të lexuarit të Allahut, nga të lexuarit e librit të Allahut, edhe padyshim se as më tepër do të shtohet dashuria ndaj Allahut, edhe me të padyshim se do të shtohet edhe dashuria ndaj veprave të asaj të afrojnë tek Allahu subhanahu wa taala. Prandaj e jona mbetet që ne të mësojmë librin e Allahut, ta kuptojmë librin e Allahut, ta meditojmë, të punojmë me të dhe poshtë të gjikojmë me të e lus Allahun që të na bën prej atyre të cilët e dojnë librin e Allahut dhe veprojnë me të dhe e lus Allahun që të na mëshiron dhe të na bën prej atyre të cilët Allahu i do. Wa qulu qawlan wa astaghfirullahi li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin. Allahu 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 Allahu